Ministria e Shëndetësisë ka marrë vendim që të kufizojë orarin e punës për disa punëtorë për gjatë ditëve me temperatura të larta. Në bazë të rekomandimave të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, për shkak të rritjes së konsiderueshme të temperaturave me qëllim të mbrojtjes së shëndetit të qytetarëve, Ministria e Shëndetësisë merr vendim që të kufizohet orari i punës nga 13 korriku deri më 20 korrik për gratë shtatzëna e punëtorët me sëmundje kronike. Pastaj ndalohet puna në sektorin e ndërtimtarisë dhe në ambiente të hapura nga ora 11 deri në orën 17 në të gjithë territorin e Kosovës. Përsisht prej temperaturave që mbizotrojnë gjatë muajit korrik dhe gusht 2024, ndërmerren masa të tjera.